Zoti Koçi, mirë mbroma dhe faleminderit që je në ABC News. Mirë mbroma. Zoti Koçi, siç e kemi parë të gjithë tashmë, Berisha me sa duket ka ndryshuar qëndrimin e tij për sa i përket vendimit që pritet të marrë kuvendi për kërkesën e SPAK për arrestimin e tij. Këshilli i mandateve në fakt vendosi preqen e imunitetit, por Berisha e ka quajtur këtë vendim një vendim politik. Pse një qëndrim i tillë i Berishës dhe a është ky një vendim politik që po merret ndaj Berishës? Berisha tashmë është një njeri në panik. Edhe shumë veprime i bën pikërisht në shfaqjen e njeriu që e ka zënë frika. Duket që i ka humbur ajo pandëshkueshmëria dhe paprekshmëria e dikurshme. Edhe pikërisht për shkak të kësaj ka dhe veprime që janë shenja krize. Krize personale, psikologjike. Dhe naturisht që e bëjnë atë që duket edhe si një, po themi, model pa burrërie. Jo thjesht sepse tha në një moment që po që se parlamenti vendos, unë do përgjigjem, por ai duke qenë një, po themi, ish titullar shteti, po bën të gjitha veprimet e mundshme për të treguar se vetëm me shtetin nuk ka lidhje. Për shembull, gjithë kjo sjellje prej njeriu që nuk do të njohë vendimet e prokurorisë apo dhe të gjykatave, janë një model për gjithë qytetarët e tjerë që dhe ata të bëjnë ashtu si ai. Do të thotë, ç'ka kuptim ka, më thoni ju mua, që të gjithë ata që sot janë të pandehur ose që thirren nga prokuroria ose kanë marrë një vendim gjykate, të thonë që nuk e njohim në vendimin e gjykatës sepse e konsiderojmë antikushtetues. Dhe çfarë duhet të bënte Berisha në këtë rast si një ish funksionar i lartë? Unë mendoj se ai duhet i përgjigjej drejtësisë dhe pa që nevoja që të vinte kërkesa e prokurorisë në parlament. Të jepte vetë. Jo, ai të zbatonte atë që kërkoi prokuroria dhe që u morën me vendim gjykate që të paraqitej në prokurori sipas atij përcaktimi, sepse është përcaktim ligjor. Caktim shtetëror. Pra, ai duhet ishte një, po themi, shërbëtor i bindur i shtetit. Në fakt, tregon që nuk është i tillë dhe s'ka qenë kur. Dhe imaginoni se ç'gjëma ka bërë ky kur ka qenë president dhe kryeminist. Por a duhet... Pra, ne dim vetëm një pjesë, unë besoj, njofim vetëm Majën Asbergu, që përfshin ngjarjet e 97-s, zgjedhjen e 96-s, Zgjedhje Libofshës në 94-ën, Gërdecin, 21 janarin. Tashmë ka marrë për sipër dhe dy dëshmorët e peshkëpisë, të cilët u vranë nga një komando greke, ku të dyshuarit kryesor janë shtetas shqiptar, që natyrisht kanë dhe shtetësi greke, siç është rasti i Belerit, i cili është ndaluar nga policia greke në atë kohë, kuptohet që Greqia s'ka patur interes që ta zbarthe atë çështje, sepse në një farë mënyrë do kompromentoj edhe vetë dhe prandaj u la jo çështje në mjegull, por praktikisht policia zbuloi një bazë armatimesh, etj. Të gjitha këto janë të transmetuara në televizor. Berisha shkoi në Gjirokastër dhe mbrojti Belerin, shkoi në vendin e krimit ku ka ndodhur, pra, se në Gjirokastër ka ndodhur, po shtëpinë është zona e Gjirokastrës, peshkëpia. Pra, ai përveç, po themi, 26 të vrarëve, qindra të vrarëve në thesht të Gërdecit, jo vetëm që mbrojti Belerin, po i dha të drejtë katër dëshmorëve që i ka marrë përsipër të 21 janarit, mori përsipër tani ka marrë përsipër të dy dëshmorëve. Berisha i dha të drejtë edhe shtetit grek për t'i vënë veton Shqipërisë në Bashkimin Evropian pikërisht për këtë çështje. Shiko, Berisha për shkak të hallit vet, është gati të shes interesat e Shqipërisë, interesat e partisë vet, ku diun çfarë të duash, vetëm që të shpëtojë ai dhe familja e tij nga. Por ama, a duhet të merrte leje SPAK në kuvent për dy masat e para që mori ndaj Berishës? Unë besoj që jo, natyrisht që nuk është jurisprudenca fusha ime, por të paktën nga ajo që ne kemi parë, edhe politikanë të tjerë, kur i ka kërkuar prokuroria, kanë shkuar, janë përgjigjur në mënyrë normale dhe
edhe nëse, po themi, mund të jetë bllokuar pasaporta për lëvizur jashtë shtetit, se gjithmonë është ideja që mund të arratizën si që ka ndodhur praktikisht. Spak nga Ira anë thot se këto masa, pra ashpërcimi masës si po kërkohet tashmë për Berishën në kuvend për arest shtëpi ose burg, jam marë pikërish sepse Berisha ka refuzuar vendimet e gjukatave për këto dy masat e para. Ndërsa sot Berisha dhe Gazmend Bardhi kanë thënë që ky vendim është antikushtetues, antiligjor pasi SPAK në këshillin e mandatit. Po kush është Berisha dhe kush është Bardhi njërë? Çfarë janë këta në raport me gjukatat? Këta janë një hiç. Jo qartë, doja të dilja të flas hiçi në raport me gjukatat. Morën krahasim ky skandal më vete. Jo qartë, morën krahasim dy çështje të tjera, siç ishte Tahiri dhe Ahmetaj ku SPAK si pas tyre ka dorëzuar fakte dhe dokumenta për arestin ndaj tyre. Ndërsa me Berishën nuk e kam bërë këtë gjë, duke e quajtur SPAK se po vepron me dy standarde. Çfarë ngjashmërie kanë këto dy ngjarje me Berishën? Jo, mos respektimi i masës së sigurisë kuptohet që sjell ashpërsimin. Po themi rritja e nivelit masës së sigurisë, në rastin konkret do e kërkonte automatikisht lejen e parlamentit. Pra, ta zëm, sepse ta kërkojnë arrest. Pra, në rastin e Berishës janë kërkuar dy masa sigurie që... Dy, kanë, në fillim kanë kërkuar... Pra, nuk është kërkuar masa e arresti që ka ndodhë me... Masa para prake, po themi, për të garantuar që shteta si, po themi, të mos i shpëtoj një, po themi, hetimit e tjere tjere, për gjigjes ndaj prokurorisë, me vendim gjykate. Dhe me qënë se kështë teras nuk ishë përgjigjur, atërë si pas procedurës qartë, është normale që masa të ashpërsohet. Ashpërsimi masë në këtë rast kërkon lejnë e parlamentit, automatikisht. Kështë që kjo është logik shumë e thjesht dhe një fëmijë e kupton. Qartë. Por gjithsesi, edhe nëse po themi në zbatim të një urive që mund të kenë këta dy shtetas për juridikcionin, për balë gjukatës dhe prukur janë një hiqë. Pra, çdo lloj kontesti që mund të kena da, në mendimet dhe gjukimet e veta, duhet të realizohet vetëm duke ju drejtuar një gjukatë të i niveli më të lartë. Qartë. Pra, nuk mund të veprojnë fizikisht, pra, ti rezistojnë një mase të gjukatës, ti rezistojnë fizikisht. Është absurd antishtetror. Ditën e njëjtë pritet që të zhvillohet një seancë e posaçme në kuvendin e Shqipërisë, ku pritet të merret edhe vendimi për heqjen e imunitetit të Berishës, duke japur rrugë SPAK për arrestimin e tij. Por çfarë do të ndodhë të njëjtë në kuvend, pasi Bardhi dhe Berisha apo grupi Foltores kanë thënë që do krijojnë sërish kaos? Atë nuk e di se si do të ndodhë. Sigurisht që ata vazhdojnë të bëjnë veprime të dhunshme, të cilat në fakt në i farë mënyre janë edhe heqje e lirisë tjetërit. Dhe në qofë se ti pengon lëvizjen e një qytetari në rrugë ose në punë në vetë, praktikisht është një, për mua është dhe vepër penale, gjithësi, nuk jam as Bardhi, as Berisha të them që këto duhet i vendos tjetër kush. Protestat... Konsiderata ime kjo është. Protestat do vazhdojnë, tha Berisha, një gjë e tillë është shtirur edhe të njëjtën, por... Çdo protest e cila të i kalon vijat e kuqe që përcakton ligji, duhet i përgjigjesh ligjit. Në qofë se janë burra, në qofë se janë këshu... Por kush e mbështet sot Berishën, pasi në protestën e parë para kuvendit, kur po zhvilloi këshilli mandateve, u duk se ai ishte i braktisur nga demokratët. Madje edhe vetë Bardhi që e mbështet publikisht në... Nuk e di se këtu mund të ketë një lloj konspiracioni. Protestat e Berishës nuk merr pjesë, madje Berisha është pallur nën grata dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britania e Madhe. Kush e mbështet sot? Unë kam konsideruar grupin që është rrotull Berishës si një grup që, po them, në një farë mënyre ka të reguar një loj karakteri. Dhe më thonë, pavërësisht se a ishë një akt dhe veprim që është kundër interesave të Shqipërisë edhe të ligjit edhe të vetë opozitës, pra bashkimi rreth Berishës, kur u shpal non grata. Po gjithsesi ishë një loj, po themi, të pakën në mentalitetin shqiptar është një loj vlere. Sepse ka një gjë, ne flasim për besën, për praktikisht besa që ne japim është
jepet njeriu, nuk i jepet në i parimi. Në rastin konkret, ata i ka dhënë besën Berishës, jo parimit, pra interesave të Shqipërisë, demokracisë, e gudion. Gjithsesi, për shqiptarët kjo konsiderohet një lloj gjëje. Tani, turpi është për këtë palën tjetër, e cila ishte me Bashën, dhe pastaj reflektuan pasi rezultatet e zgjedhjeve treguan që Berisha kishte peshë në elektorat. Atëherë këta menduan më fal për prapanicat e tyre dhe thanë që, ore, që nesër ne të mund të rizgjidhemi deputet, hajtë bashkojmë me Berishën, sepse këj pas kam shumë peshë në elektorat. Edhe ikën qandej, dhe mën, ti them pala që lëkë, ndofta fyë ata që na dëgjojnë, po është vërtet një turp i madh dhe kaluan tek Berisha. Pra, tradhuan Berishën në vajtën te Basha, tradhuan Bashën në vajtën te Berisha. Nëse nuk e di, sërish besoj do ta tradhojnë edhe Berishën. Në këtë kuptim unë nuk e di çfarë ndodh me grupin e Bardhit, domethënë. Dyshoj që duhet të ketë edhe një lloj marrëveshje. Pra, mbase janë duke i bërë këto në marrëveshje me njëri tjetrin. Pra, për të ruajtur këtë ky grup që u shkëput nga Basha, një lloj po themi fizionomie, sikur nuk janë plotësisht kundër Amerikës. Pra mbrojnë ca çështje, po jo thjesht Berishën për non gratën e tij. Mendoj se është duhet të jetë një lloj loje, një gjykimin tim. Pra duhet të ketë një marrëveshje mes Berishës dhe Bardhit. Por sigurisht Berisha është i braktisur nga qytetarët. Po në fundit, Berisha ka braktisur vetë vetën, me gjëmat që i ka bërë këti vëndi dhe me korupcionin madhor që ka zhvilluar. Qështja për cilën a i sot është në nëhetim, për mua është një pik uji në raport me ato që a i ka bërë këti vëndi. Dhe më thanë, nëse a i është duke u hetuar edhe nëse mund të ndëshkohet për privatizim në klubit Partizani, në fakt, janë disa çështje të tjera, si që është 20 janari, 97, dhe shumë gjëra të tjera, për cilat duhet mbaj përgjegjësitë më, sepse ato janë krime publike. Nuk është një ngjarje, po themi një episod, ore, ministri Leshi dha dreqen për një episod, një polic, në shkeljet ligjit, që lojë mbi një qytetar. Në një pa komandë, pa gjë, do më nishën ishte në patrullim, etjere tjere, dhe bëri atë që bëri, një gjë shumë e rëndë, edhe do rejën ministri. Këta vranë 4 vetë në mes të sheshit, duke qënë vetë atje, duke deklaruar më pas që këta demonstrusit kishin ca qadra, pushke, ca stilolapsa, pistolet, dhe pas taj tha që edhe unë vetë tha do kisha marë snajperin të qëlloj Adi Ramën. Do më thonë, unë nuk e di pse se kërkon drejtësia për këto deklarata, ose është të mëshme. Zoti Koçi, ju falenderoj që ishit këtë mbrëmje. Faleminderit për ftesën.